gëzuar 100 vjetorin e pavarësisë në një mbrëmje të mirëfillt, kushtuar kësaj ngjarje madhore. Albanian Entertainment dhe televizioni shqiptarëve të Amerikës valvisin një flamur shqiptarie dhe gëzimi. Duke kujtuar plakun Ismail Qemali dhe ata burra që nënshkruan që Shqipëria të jetë mosvarme. Një mbrëmje dinjitoze, kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë me kërkesën e pjesëmarrësve më 23 nëntor në orën 7 në Wayne 3 Manor do të mbahet një mbrëmje madhështore. Darka për të gjithë pjesëmarrësit është falas, një manifestim shqiptarizmi kuqezi, një koncert madhështor nga të gjithë trevat shqiptare. Gëzim Kaso sjell për ju këngën e re të flamurit që do ngrej peshë zemrat tuaja. Maja me lirikën e saj do t'i ndes të gjithë në vallë dhe Altin Shira do t'ju mallëngjej me tingujt e Shqipërisë së mesme. Dhe një këngëtar surprizë për ju, për vetëm $30 për të rritur dhe falas për fëmijët 90 vjeç. Do ndezim vrull dhe dashuri ashtu si diaspora dita festoj këtë ngjarje të madhe. Orkestra nga artistë të mirëfillt profesionist, Genti Qikoria në tastier dhe Met Mullaj në klarinet, që do t'ju ngrenë zemrat pesh. Të gjithë me flamuj kuqezi, të gjithë të veshur me ngjyrat tona kombëtare, gëzuar të gjithë 28 nëntorin, gëzuar në trojet shqiptare të bashkuar. O flamur qak, o flamur shkab, o vënd, vatër, o nën e bab, lagur me lot, djegur me flak, flamur i kuq, flamur i zi.